Sipas bujqësisë, industrisë, por edhe tregtisë, ndërtimi është sektori që jep një kontribut të rëndësishëm në prodhimin e brendshëm bruto. Ne do ta shohim dhe grafikisht, në vitin 2020 ky kontribut arriti në gati 9.2% të prodhimit të brendshëm pra bruto. Ndërkohë që numri punonjësve që regjistron ky sektor arrin në rreth 45.000, por edhe pse një sektor i rëndësishëm i ekonomisë, qeveria ndër vite e ka rënduar sektorin e ndërtimit si asnjë sektor tjetër me taksa dhe detyrime, të cilat japin pra një lloj kontributi edhe në çmimin final të banesave që ne blejmë pra në treg. Ndërkohë që ne do ta shohim edhe me tabel, sot ndërtuesit paguajnë një taksë që nuk e paguan asnjë sektor tjetër, që është 3% e objektit për shtresat në nevojë, 8% taksë infrastrukture, është taksa e sigurimit të objektit për 10 vitet e para pra të objektit, ndërkohë që kemi dhe taksën e tatim fitimit prej 15%. Por do të flasim për barrën e taksave me zotin Ilir Bovia, që është edhe përfaqësues i shoqatës së ndërtuesve. Përshëndetje dhe faleminderit që jeni në ekran. Zoti Bovia, ne ndoqëm pak më parë edhe nga një vëzhgim që bëm me agjencitë e tregut imobiliar për një lloj optimizmi, po themi, që paraqet ky treg për sa i përket e curisë së mëtejshme, por ju si shoqat ndërtuesish, çfarë mund të themi, si mund ta përkufizoni ju situatën e sektorit? Do ta them që në fillim përshtatur edhe nga ato që sapo pam, do të them që ndërtimi është një sektor shumë i rëndësishëm, një motor për shoqërinë. Në një moment që ndërtimi bie, do thotë që shoqëria ka probleme të mëdha, sepse nuk po funksionon, nuk arrin dot të prodhojë, nuk arrin dot të ecë përpara, nuk arrin dot të fusë në treg asete të reja në shërbim të biznesit, por dhe të qytetarëve. Ky është ajo pjesa që ne e shohim sot me pak më me optimizëm bumin në thojza të ndërtimit, pas një periudhe e cila ishte një periudhë shumë e mirë në para disa viteve, dhe ka një kërkesë në rritje tashmë jo vetëm për banesa, por për ndërtime në cilësi, ndërtime infrastrukturore, ndërtime turistike. Shqipëria po shkon gjithmonë më tepër drejt një tendence të një turizmi elitar ose një turizmi të më të përzgjedhur, kështu që rritet nevoja për ndërtime të cilat i përshtaten kërkesave të turistëve, pushuesve të huaj, duke shmangur atë lloj turizmi që kemi bërë deri tash, i cili ka qenë i dominuar nga nevojat e momentit, po jo nga një kërkesë oferte e balancuar në treg. Pra, nuk kemi të bëjmë vetëm me një kërkesë për strehim të thjeshtë, por kemi edhe me një kërkesë për një përmirësim të standardit të jetesës së qytetarëve. Absolutisht, po, ka një rritje të tillë. Zoti Bovia, në vërtimin e Bankës së Shqipërisë, ne pam që ka një rritje të çmimit të apartamenteve në tërësi, sigurisht dominon kryeqyteti për zonat brenda, le të themi, në zonat urbane. Sipas gjykimit tuaj, nga ka ardhur kjo rritje? Është vetëm thjesht raporti kërkesë-ofertë? Ka disa elementë në fakt që duhet të përmendim në lidhje me çmimin e ndërtesave, në lidhje edhe me zërat e shumë pse çmimet e banesave rriten nga viti në vit. Kemi thënë herë pas here që kryeqyteti është një zonë e nxehtë, një zonë e cila ndërtohet, ka një qendër shumë të mirë, e cila ka kërkesa të larta për banim, por edhe për biznese. Shoqëria dhe mish kërkesë oferta do të arrisë çmimin e banesa në këtë qendër të kryeqytetit, pra në unasën e vogël po themi, por megjithatë me zhvillimet e reja në infrastrukturë, çmimet e zonave janë rritur për shkak sepse aksesi urban në këto zona është bërë më i madh. Po gjithashtu edhe në pjesët tjera, domethënë edhe në Bregdet, çmimet kanë pësuar një rritje për shkak edhe të kësaj kërkesë ofertës, pra për shkak të dëshirës madhe, për shkak të këmbguljes së qytetarëve, por edhe bizneseve, siç e thamë më parë, për të pasur sa më shumë akses në prona të cilat kanë vlerë real estate, pra kanë vlerë tregut, vlerë të cilat ato mund ta rivitalizojnë në të ardhmen me rritjet e tregut. Pra nuk është thjesht një mendim që unë rri dhe banoj në këtë banesë, por e marr këtë banesë dhe nesër mund ta shes më shtrejt për të rifituar ca para nga ky transakcion që kanë bërë. Një formë investimi, e cila është shumë i dukshëm. Pjesë e rëndësishme e kësaj, e cila është pothuajse e padukshme dhe bie në kurriz qytetarëve, është ngarkesa e lartë që sektori ka me taksa. Dhe kjo është një histori e cila prej vitesh po e përball sektorin midis dy elementëve, midis tregut i cili akuzon për rritjen e çmimeve dhe midis qeverisë dhe bashkia në përgjithësi pushtetit lokal, e cila kërkon të marrë sa më shumë taksa nga ai që është i dukshëm. Biznesi i ndërtimit është aty, nuk merret me vete. Pra ti në çdo kohë mund ta gjesh si objekt dhe mund ta kontrollosh dhe
i rrit barën e taksave duke qenë se ai se merr dot objektin me vete. Në çdo komunitet tjetër biznesi, nëse bara e taksave rëndohet pak më shumë, kemi parë që bizneset transferohen ose në një qytet tjetër ose në shtete tjera ku bara e taksave është më ulë. Ndërsa banesat nuk e merr dot në krah, qoftë në zonën turistike, qoftë në kryeqytet, dhe për këtë mënyrë është i shenjëstruar më lehtë për të rritur barën e taksave dhe për të marrë sa më shumë nga buxheti i shtetit edhe në kurriz sektorëve të cilët mund edhe të shmangen pagesës taksave për ekonominë, për biznes, për buxhetin e shtetit, në fakt. Në fakt, unë e përmenda edhe më parë që ky sektor paguan taksa që nuk i paguan asnjë kategori tjetër biznesi dhe një nga këto është edhe 3% që i famshëm, pra që njihet që 3% e sipërfaqes së objektit nesër i kalon pushtetit lokal që ai të mbulojë nevojat e familjeve që janë të pastreja. Pra në një farë mënyrë, ky çmim do reflektohet tek mund që ble një apartament, do paguaj në mënyrë direkte edhe për atë që është i pastre. Ka disa, mund të shpjegoj pak më gjatë këtë, ka disa mekanizma që e kanë bërë këtë 3% që një taks mbi taksën, një taks të dublume, një taks antikushtetuese, një taks e cilën e merr përsipër ta paguajë vetëm një lloj biznesi dhe në fakt është një detyrim i shoqërisë, dhe një taks e cilën ne si qytetar, çdo njeri që merr një pagë e paguan në një farë mënyre në përqindjet e taksave që paguan për shtetin, sepse është ndarë edhe një kategori edhe që shkon për strehimin. Pra kjo i mbivishet gjithë kësaj historie, i mbivishet vetëm sektorit ndërtimit, sepse siç e thash, është një sektor që është aty i dukshëm dhe mund t'ja marrim kollaj. Ndërkohë që sektorit vetë i rimerret kjo taks, sepse më përpara i është marrë me taksën e ndikimit në infrastrukturë, që nga 4% është bërë 8%, por nuk është 2 fishim, por është 5 fishim, sepse nga kostoja që ka qenë me 4%, është bërë në çmimin e shitjes që është 8%. Pra është 5 fishimi i kësaj takse, pra në ndërkimin e infrastrukturë, duke pasur parasysh që një pjesë të mirë të infrastrukturës rreth e rrotull ndërtimeve e bën biznesi me paratë veta pa futur investimet e buxhetit pra të bashkisë në këtë rast. 3% që kërkon që të marrë prap, po mi këtë bazën e kësaj elementit të taksës, marrë nga prona e investitorit, marrë para ose sipërfaqe në metër katror në mënyrë të padrejtë, sepse ne nuk jemi ndërmarrje shtetërore, nuk jemi joint venture me qeverinë ose me bashkinë, në mënyrë që të sharing produktet tona sa herë që qeveria ka nevojë për rritje të masës të taksave ose masës të objekteve për banesat në njerëzit nevojë. Është një problem shumë i rëndësishëm. Ne nuk jemi, domethënë se nuk duhet ta marrim si shfaqemi kundër banesave për njerëzit në nevojë, por çështja ka një zgjidhje kushtetuese, ka një zgjidhje ligjore dhe në mënyrë se si sistemi i taksave funksionon e bën të mundshme ndërtimin e këtyre banesave sociale nga kontributet e gjithëve, jo vetëm nga kontributi i shoqatës ndërtuesve për t'i marrë sa më shumë atij që në fundit do ta reflektoj atë që thamë në çmimin për qytetarët dhe për biznesin. Sepse do të paguaj dhe unë për atë që është i pastre, unë jam e pastre përderisa po ble. Ka një rritje artificiale të çmimit mbi bazën e kësaj kërkese të fortë për ta taksuar sa më shumë mbi kurriz biznesin e ndërtimit, duke qenë që janë të ushtruar zakonisht drejt asaj investimit, por bëjnë më pak lobbying për çështjen e taksave. Pra mund të themi që qeveria është një nga faktorët që po kontribuon në rritjen e çmimit të banesave në treg. Në gjitha ankesat që kemi bërë, ne drejtuar qeverisë, sepse ka një qasje, domethënë formale të qeverisë, për çdo ligj i cili del ose për aktën ligjore dhe nga ana bashkisë duhet që të konsultohet me grupet e biznesit në mënyrë që ato të thonë opinionin e tyre. 3% që nuk është konsultuar fare është një taksë e fshetë. Ka dalë në qarkullim vetëm në momentin kur ajo është shpallur dhe ka hyrë në fuqi. Pra pa marrë parasysh fare se si mund ta interpretojnë, se si duhet. Dhe sot e kësaj dite dhe mënyrën se si implementohet. Kjo taksë është një taksë jo vetëm abuzive, po është lënë në dorë të njësisë për të mund të bërë për llogaritjen, sepse ndryshe është çmimi i zonave në një pjesë të kryeqytetit, ndryshe është çmimi në periferi, por 3% që është shumë i lartë në qendër të kryeqytetit, 3% që është shumë i ulët në periferi të kryeqytetit, duke rritur domethënë në mënyrë të padrejtë taksimin nga një biznes në tjetrin. Zotje Bovia, kush do të jetë fati kësaj takse në sensin e betejës ligjore që mund të kryejë shoqata e ndërtuesve? Duke u gjendur të papërgatitur në fakt, sepse u gjendën përballë faktit kryer, shoqata po merr gjitha aktet ligjore, të iniciativat ligjore të mundshme për ta hedhur poshtë të akt. Ne jemi bërë, nuk është vetëm shoqata ndërtuesve, janë disa grupime biznesit
që po kërkojnë në gjykatë kushtetuese me gjithë up and down, domethënë të akte të iniciativave ligjore, në mënyrë që ta shfuqizojnë të ligj në dëm të interesave të ndërtuesve, por në radhë parë si një ligj antikushtetues, duke deformuar sistemin e taksave në Shqipëri. Dhe shpresojmë që kjo është një betejë e gjatë, sepse çështjet ligjore nuk janë çështje të cilat fillojnë sot dhe mbarojnë nesër, por sigurisht ne nuk do të tërhiqemi jo vetëm për këtë, por edhe për shumë elementë tjerë të cilët vazhdojnë të rëndojnë në mënyrë të padrejtë, në mënyrë të msheftë në situatën e biznesit ndërtimit në Shqipëri. 3% që është njëra nga taksat, por kemi edhe një taks tjetër, është ajo eficiencës e energjisë elektrike në ndërtim. A mund të kuptojmë pak më... Kjo është një shpikje tjetër. Shpikje. Është një shpikje sepse gjithë kërkojmë eficiencën e energjisë. Janë normativa europiane, cilat janë domosdoshme të fillojnë të implementohen në Shqipëri, por në qoftë se në çdo shtet e Evropës i është kushtuar vëmendje veçantë ruajtjes së mjedisit, eficiencës së energjisë, pra duke ruajtur sa më shumë burimet e energjisë nëpërmjet izolimit të banesave, Bashkimi Evropian ka subvencionuar në mënyrë të ndjeshme të gjithë komunitetet në mënyrë që kjo barë e veshjes së ndërtesave, qoftë me fasadat ventilume, qoftë edhe me kapot ose me sisteme tjera që ruajnë eficiencën e energjisë, të mos shkojnë në çmim, mos zbarkohet tek qytetarët. Po të mund të marret nga taksat e gjithëve për në mënyrë që të ketë sa më pak kosto për qytetarët, por të rritur në këtë mënyrë edhe eficiencën e energjisë në familjet tona, në kursimin e energjisë dhe në shumë elementë tjerë që e bëjnë. Po ç'a ndodh? Gjithë kjo është fasadë shumë e bukur. Kështu shkruar ligji, jemi të gjithë dakord? Jo, ligji është shkruar në një mënyrë që të kërkon që këto 2.5% mos shkojnë në eficiencën e energjisë, po të shkojnë mijëra euro në pagesën e agjencisë që kujdeses për eficiencën e energjisë dhe disa dhjetra auditorëve, të cilët japin një certifikat nëse ky apartament e ka eficiencën e plot apo nuk e ka eficiencën e plot, dhe gjitha kjo duhet paguhet para se të fillojë ndërtimi. Para se të marrësh ti lejen e ndërtimit, pra ta zbardhësh lejen, ti duhet ta parapaguash gjithë këtë sipërfaqe, ndërkohë që ai nuk arrin dot të bëj matje për të nxjerrë një certifikat për këtë, edhe sikur të kishte vlerë certifikata. Por në fundit ti merr apartamentin, merr edhe një certifikat dhe të thotë që ti nuk ke eficiencë energjie. A është kjo që duam të arrijm? A është kjo që duhet i paguajmë, pra biznesi ndërtimit duhet i paguaj disa auditor vetëm sepse kërkojnë të kenë ca para në arkat e tyre? Apo duhet kërkojmë nisma të vërteta që të kemi impaktin e duar, të ketë eficienca energjisë, të jetë vërtet eficiente në kursimin e energjisë. Janë shumë ndërtues që kanë filluar të aplikojnë fasadën e ventilume, pra për të rritur kujdesin për energjinë, si dhe edhe fasadat me kapot, në mënyrë që të rrisin pra sa më shumë eficiencën e energjisë brenda banesave tona. Kjo që është bërë tash, e ka hedhur poshtë, e ka vënë përballë njëri tjetrit në mënyrë shumë abuzive, biznesin e ndërtimit për t'i paguar para një agjenci e cila nuk kujdeset për të rritur eficiencën e energjisë, po bën vetëm matjet e eficiencës së energjisë. Kjo është konflikti i cili ne sigurisht edhe kësaj do të shkojmë deri në fund, sepse janë mijëra euro të paguara pa vlerë. Edhe kjo do të kemi. Sigurisht edhe kjo është këto marrim masa ligjore dhe për këtë iniciativa ligjore edhe kundër kësaj takse e cila ka filluar të aplikohet. Pra, megjithse sapo ka dalë ligji, lejet e ndërtimit nuk zbardhen pa i dhënë parat mijëra drejtorie, janë 2.5 metra euro katror, janë mijëra euro për auditorët dhe 20% e gjithë saj vlerë i shkon agjencisë së eficiencës energjisë, e cila do të themi që është agjenci shtetërore. Pra nuk mund të mbahet me taksat vetëm ndërtuesve, po ka mekanizma të tjerë për të arritur, dhe ato që thashëm në fillim, është shumë e rëndësishme që ne të shkojmë drejt eficiencës energjisë, jo të krijojmë artificia dhe shpikura për të majtur me para auditorët e eficiencës energjisë. Kësaj panorame i shtojmë edhe kontratën e sigurimit 10 vjeçar që hyri në fuqi pas tërmetit të 26 nëntorit. Sigurisht edhe kjo është një ngarkesë e tepërt, ngarkesë e pa konsultume, ngarkesë e dal nga një nxitje e momentit për të pasur një siguri e cila është e duhur, por mënyra se si duhet të implementohet është një mënyrë që duhet të diskutuar dhe duhet të ketë mekanizmat e tregut të përcaktojnë këtë lloj çasti ndaj, se nuk mund të bëhet me ligje ose me përcaktime strikte në akte normative sa duhet të jetë për secilin këto. Janë 2 kompani private, të cilat bashkëpunojnë me një tjetrin për të nxjerrë vlerën e primit dhe në mënyrën që kjo të ketë, siç e thamë edhe për eficiencën e energjisë, të ketë sa më shumë vlerë
për në fundi për qytetarët, për banesën, jo vetëm për parat që shkojnë e vinë dhe nuk nxjerrin asgjë në treg, në prodhim. Po shpresojmë që kjo qeveria në mandatin e tretë paktën t'ju dëgjoj ankesat tuaja. Është e njëjta qeveri që ka bërë taksat, kështu që besojmë që ne do të arrisim më shumë të tepër praninë tonë publike dhe pranë organeve shtetërore. Kemi dërguar disa letra shoqata ndërtuese, po edhe një tjetër grupim shoqatas biznese, qoftë dhoma tregtisë, qoftë biznes Albania, gjitha instancave qeveritare, në mënyrë që të dëgjohet zëri jonë, në mënyrë që të ulemi të bisedojnë, në mënyrë që të nxjerrim konkluzionet sakta dhe mos kemi vetëm veprimet njëanshme të cilat rëndojnë biznesin e ndërtimit, rëndojnë pastaj në qytetarët në fund. Kjo është. Dhe një pyetje të fundit, zoti Ohebovia, ju si e shikoni perspektivën për 2021 në sektorin tuaj të ndërtimit, përpos gjithë kësaj situate të vështirë të taksave dhe Pas pandemisë vjen shfryrja, pas pandemisë ka një nevojë të njerëzve për të mund të shfryrë gjithë energjitë, për shiru gjithë energjitë që kanë qenë grumulluar në këtë periudhë shumë vështirë, jashtëzakonisht vështirë. Kështu që besoj që 2021 dhe 2022 do jenë vitet mira përgjithsisht për biznesin në Shqipëri, por edhe për biznesin e ndërtimit, siç e thash, është një motor për ta zhvilluar shoqërinë dhe pa ndërtimin nuk ka, duket sikur shoqëria bie në një gjendje amorfe. Zoti Ohebovia, faleminderit që ishit në Kozon. Faleminderit juve. Nderuar miq, ne kemi përfunduar këtu pjesën e dytë të emisionit, kemi një shkëputje publicitare dhe do të rikthehemi në pjesën e tretë për të folur sërish për kërkesën e lartë për blerjen e të pasurive të patundshme. A është kjo një formë investimi që po aplikojnë shqiptarët? Vetëm pas pak.